Stafi i Mix Show, i cili është vendosur në përfaqësinë e televizionit TVR në Vernë, sot publikoi emrat e parë të përfaqësuesve në Model Kids. Është vërtet një garë interesante, do bëhet edhe më interesante sepse çdo javë do futen fëmijë të rinj. Deri më tani kanë aplikuar më tepër se 130 fëmijë, jo vetëm nga Zvicra, por edhe nga Gjermania, Austria, Skandinavia, Amerika, Kanadaja dhe Australia. Dyeret e këtij show vazhdojnë të mbeten ende të hapura për garues të rinj. Prandaj, të gjithë familjarët dhe prindërit që kanë dëshirë që fëmijët e tyre të janë pjesë Model Kids, atëherë mund të na dërgojnë 3 foto, të dhëna si emri, mbiemri, vend banimi dhe një numër kontakti. Gjirimet e edicionit të parë fillon me 20 mars dhe transmitimi bëhet një javë më pas të hënën ore 21. Pra, show do të jetë i përjapshëm duke u transmetuar në televizionin TVR çdo të hënë në orën 21. Garuesit pasi sfilojnë në skenë në këtij show për ta hapet votimi i cili vlen një javë. Votimi për secilin garues bëhet në faqen e showt në Facebook Mix Show dhe kush prej tyre ka më tepër shpërndarje të fotografisë shkon në superfinale. Në superfinale bën bashkë finalistët e secilit edicion dhe më pas shpallet fituesi apo fituesja që shpërblet me një bilet aeroplani gratis, vajtje ardje për në Kosovë. Vizit në institucionet e rëndësishme dhe vendet historike të Kosovës, e gjitha do të gjirohet nga ekipi televizionit TVR, në fotot e më poshme keni profilet e garuesve të edicionit të parë.